Vjen nga palestra edhe gjen burrin të të përgatiti mëngjesin. Are you cooking for me? Yeah. Well done. Sa shumë. Se nuk po gatuan për mua, për vete po gatuan, se mori uria. Food. Are you cooking for yourself? E filloj nga konservat. Dal shikoj ç'është kjo. Full. So you need to mash it. Yeah. E bën kështu pure. Copa, copa, copa. Me Sopa, gotë. sopa, sopa. Copa, copa. Sopa, sopa. Do you want to speak Albanian? I speak Albanian. So people can understand. Faleminderit. Faleminderit që gatove. Sam, you can say, po gatuaj mëngjezin. Okay, mëngjezi, give me spoon, please. E lugë. Lugë. Mos mi vini re flokët, vetëm sa i thava, edhe do t'i drejtoj tani që erdha në shtëpi, se bëra dush në palestër. Qysh dal kështu, mos e pyesni. What? 7 or 8? Oh, 12. 7 is fine. Drit, të shikojmë. Prisim tani sa të bëhet, se pjesa tjetër do t'u tregoj se si e ham.